Qytetarët e Shkodrës u mlodhën dje për të protestuar kundër krimit, duke marshuar në rrugët e qytetit pas ngjarjes tragjike të 30-tetorit në lagjen Dobrac. Një qytetar i pranishëm në protest nuk i mbeti dot lotët, teksa shprehu zhgënjimin e saj për numrin e vogël të pjesëmarrësve në marshim, duke thënë se ishte tronditur nga mungesa e solidaritetit të bashkëqytetarëve. Ka ish pak mirë skandal këtu. Gënjehen me një kafe. U vran 3 ditë. Jam nën vet. Nuk u mor vesh se kush i vrau. I vrau politika. Unë jetoj në Itali, kam pension italian, për një ditë do të kthehemi. Nuk kemi qetësi. Këtu në pedonale kanë qelluar bam bam, bëri denoncim djali dhe u vra. I raft pika babës së vet, ka bërë denoncim dhe djali u vra. Shprehet ajo. Ajo përmendi se jeton në Itali, por dëshiron të kthehet në Shqipëri. Megjithatë, ndjen mungesën e sigurisë.